Mungu i thotë që në një takim me operatorët turistik, disa për cilë i shohë edhe këtu, në Durrës, ata shpreheshin shumë të kënaqur që shifra e vizitorve të huaj në Shqipëri kishte arritur 5 milion, dhe unë thash, pas 5 vjetësh mos u çuditni që do shkojmë 10 milion. Dhe shumë kush kishte arsye për ta vënë diskutim këtë parashikim që nuk ishte si hedhje falli ose si ato premtimet që shpesher hidhen në ajër nga njerëz që e bëjnë këtë gjë për të kërkuar vota apo për të kërkuar mbështetje dhe pastaj i merë era. Po ishte tamam si ato parashikime dhe rezultatet e zgjedhjeve që janë të bazuara në analiza faktike, në të dhëna konkrete dhe në projekcione trendesh që kanë pa diskutim një bazë shkencore. Mirë po, sot, nëse më pyesni se ku do jetë Shqipëria 2030 në raport me numrin e turistëve, dhe nëse i kthehem objektivit tonë shumë ambicios për të pasur 20 milion turistë në 2030-ën, kam shumë frikë se do të gaboja, pasi do të na duhet të shikojmë edhe këtë vit dhe vitin e ardhshëm, për të pasur pastaj më shumë siguri për i projekcion 5 vjeçar. Në sensin që unë them se nuk është absolutisht marrëzi të mendosh duke parë si ka filluar ky vit, që shifra e 20 milion turistëve do të arrihet shumë më parë, dhe që në 2030-ën kërkesa për Shqipërinë mund të arrijë deri në 30 milion. Kërkesa.